Ministri i Bujqësisë Bleri Çuçi ka vizituar sot një grup vullnetarësh në qytetin e Durrësit, të cilët kanë kontribuar në përballimin e situatës pas tërmetit të 26 nëntorit. Sipas ministrit, një herë është edhe drejtuesi zyrës operacionale për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore, duhet të ndjehemi krenar për këtë të rinj. Duhet të jemi krenar për këtë të rinj, për këtë brez vullnetarësh që pa kursyer as pak kohë nga koha tyre janë dedikuar që në ditët e para pas tërmetit me punë vullnetare nga më të ndryshme dhe kanë qenë një ndihmë e jashtëzakonshme për të përballuar situatën e rëndë të krijuar mbas tërmetit në të tre qarqet. Gjatë ditëve të vështira, rreth 1000 të rinj vullnetar kanë ndihmuar qytetarët në plotësimin e dokumentacionit për strehim, dorëzimin e konstatimeve apo dhënien e informacionit mbi bonusin e qiras. Deri më tani, sipas Çuçit, rrjeti i vullnetarëve ka bërë në total mbi 3000 orë punë.